U rikthyen dhe kanë nisur shumë energji të mirë, si duket Dimitri se bëri punën e vet, solli energjinë e mirë direkt nga Greqia. Faleminderit shumë që erdhe. Mersi gjeta. Dhe që ke ardhur vetëm për emisionin tonë. Vetëm për ju. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Dimitri. Pyetja e dytë që i bëm, pasi i tha mirëmëngjes, ishte ke letrat me vetë? Po, pa tjetër. Ishte domethënë. Letrat s'kishte sens. E pashmangshme. Pa letrat nuk vetë as sekundit. Po s'na ke ardhur vetëm, ma kush janë këta dy djemtë që shoqërojnë? Na ka sjell gjithë Greqinë në studio. Janë kolegët tim nga puna dhe nga. Janë astrolog dhe ata? Jo, kemi magazina në Selanikë dhe në Athinë. Ose ishim gati ne për të bërë një pyetje. Nuk vjen ju përgjigje. Shu Dimitris mos përkthej çfarë të doj. Po, po. Do na duhet. Shiko tani, Romina kishte direkt me rak për letrat, ëh. Dash shkon te letrat. Po, do të shkon te letra për të bërë lidhje nga jetitha, nga divjaka, nga lushnja apo nga kavaja, nga kuri. Ne kemi bërë bisedën edhe përpara me ty, por është kemi shën lidhje me Skype. Një djalë nga Erseka që bën karrierën dhe jetën e tij në Greqi për shumë vitesh apo jo. Ndërkohë edhe lidhja jote me letrat tarot, pastaj të shohësh një djalë figurën e një mashkulli, është akoma pak më e çuditshme, si thotë zakonisht. Ka qenë për ty e tillë? Jo, unë me këtë punë që kam, na tre njerëz na përqafonin, tre klientë na përqafonin se kemi problem këtë. Vetëm kur janë gjëra pak të vështira me punë dashurie, me punë të këtilla, atje kanë pak probleme gratë kur na shikojnë që është një burrë. Erë në fundit na ke shokuar me këto historitë e energjisë, magjisë së zezë që gjeje ku ishin, na ke lënë. Ore, kemi ndonjë gjë këtu? Ka shumë historia më të gjerë në famë. Si kam fotografitë e tregonja, i kam vetëm në TikTok. Punë e magjisë është shumë e vështirë, ka shumë historirë. Ditë për ditë që kalon, neve na duken, juve mundet ju duken të çuditshme këto gjëra. Na duken i çik, me thënë drejtën. Kurse neve si kemi sinifizë. Sepse ju thoni që ekzistojnë dhe janë të vërteta. Po, janë të vërteta, se kur i gjen, kur e shikon që punët nuk të ecën, shtëpia nuk të ecën, jeta nuk të ecën, atëherë mundet mos jetë edhe nga simbani, që themi neve. Po, një gjë njëri është marrë. Edhe mos haroj me që këtu në Shqipëri, shumica merë me magji dhe me gjëra të këtida. Shumica, 80%. 80%? 80%. Te cila zonë? Në ndëj lushnja si kur mbajt. Apo së tonë. Nga kavaja. Nga kavaja. Se kuptoj njërëzit. Ja, ne themi 80% e njerëzve merren me këtë gjë, po kur themi merren me këtë gjë, merren edhe në mënyrë të keqe, po, pra le të themi nuk din si të merren. Edhe në mënyrë të keqe, se nuk dinë si t'i bëjnë, edhe donjëherë kur di pak gjëra më keq se kur ngatjasja, se bën shumë gabime. Okay. Po në vitet që qejtëm këtë kohë, është gjëja më e kollajshme njëri të hyjë dhe të bëj të filloj të bëj magji, që të bëj të ligë ty në mua ose çdo gjë. Eksperjenca jote janë burra apo gra më shumë atë? Më shumë gra. Më shumë gra. Kemi edhe burra klienta, po më shumë gra. Dhe nga cila, me të vërtetë në Shqipëri pak, nga cila zonë mund të jenë që bëjnë magji të keqe pra? Nga të tëra zonat ka. Edhe nga Tirana ka, edhe nga Lushnja ka, edhe nga Korça ka. Shumë kut ka bërë ty për shtypje që thonë, po dalim ose na mbytën këta për shumë nga Korça të kartës. Korçarët. Korçarët, e. Ne si kur dim Fjerin dhe Lushnjën. I vazhdojnë ajo, kalojnë qikë më. Nëse ka vajnë e merë durët si tash, po, merë Tiranë. Gjithë e si ti e nga Erseka. Që 18 vjeç ke jetuar atje, pas ta i shkërngullur? Apo ka qënë më herët? Ne nga Erseka kam ikur në moshën 5 vjeç kur isha. 5 vjeç nga Erseka. Edhe i ka në Serres, në Greqi, edhe që atër jam në Greqi. Ke ende lidhje me Ersekën, ke familjar që jetojnë aty, a shkon shpesh? Kam kushurin, kam njerës tim në Ersekë, po kam shumë vite të shkoj atë. Familjen në keme vete në Greqi? Në Greqi. Ndërko kur vjen këte, besoj se një dërpytet e para është jo, po si do e kemë më shenjë në horoskopit, jo po letra të arot mi hap pak mua, jo po a mendon ti që unë është të pintime mund të kema gjio se mund të nga këtë yshtur njëri dhe nga ka bërdo një gjë. Pyetje kemi nga erë, po jam një tip njëri u që kur vete për kafe ose për të parë njëri, nuk merem fare, në rrithem, nuk erda për letrat. Merë shti, po meren ata. Meren ata sa duanë, po të duanë të meren ata, do vinë dhe zyra, do shkojnë qartë të duanë. A, do pa guajnë. Po zdeshe ti smerës, ka lezët. Ka falas, vetëm ne kemi falas. Por ne marim në studio dhe. Kështu është, dhe nuk ka falas, pse? Gjdo njeri punon.
Po, ka punë e punë të gjitha. Për një njeri kur shikon letrat, kur merret me astrologjinë, kur merret me këto gjërat, në edhe në TikTok që na pyesin shumë herët se jemi në TikTok më shumë, mundojnë të bëjnë pyetje falas njëra tjetrën. Çdo njeri ka punë e tij. Çdo njeri punon. Pra duhet të respektojnë punën dhe investimin që ti ke bërë. Por nuk pagon tjetri ose nuk të respekton në punë, nuk ke as energji, as qejf ti të përgjigjesh ose të bësh. Do ta kupton që edhe ti e ke profesion këtë tashmë dhe ti patjetër që si çdo njeri e ka punë. Ai lloj shërbimi që ti jep duhet të paguhet. Asnjëherë nuk vjen të shërbej pa lekë. Kjo sa i përket parashikimeve personale, po një parashikim përgjithshëm të shenjave ti mund ta bësh. Mundem t'i bëjmë ku tani? Një gjithë përgjithshme për këtë muaj. Një kështu një parashikim grek. Do bëjmë, po... Grek, akoma më mirë do jetë, po t'i thirë... Jo në greqishtë. Po greqishtë. Parashikim e atmosferë grekë, të thash. Okej, do bëjmë një të vogël, pëse puna është që nuk ti mirë Shqipuna. Ti flet shumë mirë Shqip, nuk e di pse e ke kompleks. Nuk di ti shpjegoj mirë edhe më në rëshqasën të salafe. Ti po thoi që tashmë ti këte ke biznes, pra, që ti kesh ndërruar në punën tënde, me qënë se investon. Por, unë nuk e di, ka lidhje me energjin, me atë, sa duhet japësht ti kur ledzon letrat për dikë. Ka shumë lidhje. Ti lodhesh edhe më ndërrisht duke ledzuar letrat për dikë. Ka shumë lodhje, që është edhe energjia, edhe mendja, edhe qaravra ka tjetëri, mundet të kjetë dojnë gjithë të ligë, dojnë gjithë të që mosë kjetë të jeti pasër, e të gjitha të këto mblidhen. Duhet mos të ndikoj edhe ty, do me thënë kjo. E të gjitha të këto mblidhen. Ne kur themi që kemi biznes, është punët që unë në këtë fazë që jam, kam gati në 10 kolega që punojnë bashkë, njerës në Zyrat, edhe në Selanik, edhe në Athin, edhe në Cyprus, edhe të gjitha të këto janë në telefon me mua, të lidhur. Tërë ditë në telefon nuk ndalojnë fare. Një gjithë gjithë kostë. Edhe kjo të lodhë. Ndërkohë, në media greke ti e i përjavshëm, në cilat kanale del që bën parashikimet, apo ke një emision të njën online? Unë jam në Cyprus dhe Plus TV, jam në Selanik dhe Epsilon TV, në net të tileorasi në Peloponiso, edhe shkruaj horoskopin në gazetën Apokaliptika. O, sa e bukështë i kjo gazetë. Gjithën tek. Që ne mos të umbim ko. Më përqenë shumë tek, që të më dhe në kërë. Po, nuk do më basim ko, po ndërkohë në thuaj vetëm për energjinë, qëfar energjinë gjithë e këtu të kërë erë, dhe me që se ti e një shumë mirë. Ne na dhe energji pozitive, kështë nuk duan fjallë të këshia. Energji e këtu brenda, e themë realitetin, nuk e themë se jeni për para, shumë e mbushur, shumë e mirë, shumë e pastër. O, sot, shishë. E shumë, shumë e pastër, dhe do shkoni që gjarë, do shkoni shumë, shumë, shumë mirë. A të lëmë gojë. O, ja, nisën prapë që, se që ka shumë mirë. Tani, do që të bëjmë një parashikim horoskopi për gjitha shenjat shkurt, apo do të nisim me letrat? Jo, me ndoj që të për gjithë shikuesit, të respektojmë gjitha ta, nëse mund të prekim të gjitha shenjat nga pak, nga 2-3. Figurë. Nisim atër, me dashë. Nisim. Përzijem të një letrat. A, këto shumë letrat me letrat tarot? Trapula, kjo është trapula tarot nga Egjipti. Këto janë... Dukët edhe piramidës. Me këte kam filluar, që kur ishë në moshën 17 vjetë, jo ke njësojta. A, pra. Këto sa vite kanë, se duke në që? Këto janë të reja, kam 2 vjetë këto. A, sa shumë pas ke ledzu. Oke, i hapim për dashin? 4 kam. O, pa na fillu në emocionet tani. Hajde. Sa letra duhet të gjim? E bëjmë 5 letra, apo duhet në shumë? Bëjmë 5 letra. Oke, me 5. Me 5 letra për dashin. Janë, oke. Hapim më shumë pas ka gjë. Gjera që kishim për të filluar këtë kohë, gjera që një muaj i mbarë që ishte për të filluar për juve, do kjetë sa problem në lidhjet seksual, në erotike, do kini pak e sherë, pak grinje të themë unë, si që themi greqisht. Edhe probleme në shpite, kurse me punë, gjera do t'ju ecën shumë mirë, atje do jenë gjera shumë të pastra. Oh, ja. Kash, për dash. Kash meritoni. Kash meritoni. Demi. Po pra, që e shumë të danë? E si një isë kështu si me problem. Më këtë realitet. Demi. Demi. Po, hapim për Demi.
Me që është edhe muaj demit, demit pa. Të themi gjarë si që janë, këtu gjarë dalë më të pastra, dalë një si sukur linden prap nga fidhimi, sukur fillonë, bërë një fidhim të re, një start, një restart që themë unë, në punë erotike, në punë shtëpisë, në punë familje, edhe me punën, po të duan të bëjnë një fidhim të ri, munden, është një muaj shumë i mbarë për demin, kishin ca probleme ekonomike këtë kohë, po të gjithat fillojnë dhe shtrojnë. Regulojnë. Mbarë demin. Nice. Leku letër. Leku letër. Demi ka letët. Ok, binjakët. Jemi të këbinjakët, pra. Pa. Është kjo me dy këshu. Këtë si janë dy këta. Këtë janë binjakët. Ok. Mm-hmm. Gjithë kuriozitet si jemi të pak shumë. Jemi, po, po. Gjithë shumë. Gjithë shumë. Pa. Keqë. Se janë dy veta s'ka. Pa, binjakët. Pa, pa. Binjakët janë dhe një fazë që nuk dine qarë i bëhet, qarë duan dhe qarë nuk duan në këtë kohë, në punë erotike. Të gjitha me, me erotizmin i lidhë? Po e para jo ashtë. E para ashtë. Ka të drejtë, Romina, po lirë e moj motër dhe. Po, të pëgjë nga sala, kash. Shumica, kur shëkojnë letrat, për këto janë. Nuk të pëshin gjithë tjetër. Thjesht për dashuri. Si do e kemi marrë seksuale, pra e para. E para, po do kthehet, po nuk do kthehet. Pra, po, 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 po. Shumica atë jeshtë. Jo, jenë regullë, të shpallëri kocat, jenë regullë. Jini pak të nga truar atje, po të gjithat gjerët fillojnë edhe pastrojnë. Po duani të bëni do një lidhje më të madhe, dasmë, fejesë, është muaj i saktë për ta bëni. Oh. Kurse në puna nuk ju shkojnë ka që mbare gjerat, rruga është e mbydhur këtë muaj, nga muaj tjetër mundin të bëni fillime të sakta. Kismet. Deratere. Kismet, deratere. Ok, tani jemi tek gaforja. Vetëm këtu fol mirë. Ah. Që s'du më gjyre të fshia. Direkt nise me të njëjtë gjë. Me punën o të filloj. Tani o të filloj me punën. A ty rritik, a ty, a ty. Dallët. E kam përshtypjen një të dalin. Po, sigurisht. Nuk e okay, dip stem. Në të shumë. Aha. Ua, buburreca. Ndarje ka këtu, të pandarje ka këtu, nga të gjithët ka. Ma po ma bënë me ilem duke. Jepi, jepi. Jepi, nga forja. Këtë kohë gjerët janë ujrat turbulluara që themi neve, nuk janë kaq të pastra, do kini ca probleme në shtëpia në marrëdhënie që kini afër, po të gjithat këto kalojnë kujdesni që lidheni shumë me njerëzit që kini pranëjni, atje dhe ju del pak më shumë zilia, gjelozia që themi neve në gaforia, po gjara do fillojnë të shkojnë në mbarë edhe në punën e lidhjeve, në marrëdhënieve me njerëzit që kini, edhe me punën. Në po shëshyrë, ha? Jo, gjara dalën të pastra, është një muaj mbarë. Po, nuk e the pra të me qift me këshu, nuk e the atë të e gaforja. Më mirë, staj. Do, shajnë pasaj e kur do ikim. Që kam i bërnut? Jo, më thaj që shumë mirë, staj. E pas kemi si emision, grot, nuk e dini. Ky muaj qega. Nga që jemi lodhur shumë në të të pra e, po. Nga puna. Ky zimi erë. Ku jemi të Luani. Luani, a, Luani është dirë. E këtë për desë të një. Dhe pak të një në tamë familje tjetë mirë. Luanin do kete në punë e punës, në lidhjet e punës, do kete sa probleme këtë kohë, për 2 muaj akoma, nuk do shkojnë gjerat ka që mbarë, e do kete një umbje ekonomike. E, që në the. Në friksion. Kurse po doj të bej, do një që të re në marrëdhënie me lidhje ose do një erotike që i themi neve, nuk u ka asnjë lidhje këtë kohë, më shumë duhet të lidhet ta ketë mendjen në punë edhe në gjërat e tjera që duhet të fillojnë, se humb shumë lekë këtë kohë. Për beqare, ato jo për të martuarit. Kemi dhe Luan të martuar. Martuarit le të ndajnë. Ua, ka burin Luan, more! Qari thua, more? Si qarë? Se vetë më jesh Luan? Se vetë më jesh Luan? Tërë këtë botë?
tjere ti dua, ka dhe luenër të tjerë, ka dhe luenër të tjerë. Ka luenër të tjerë. Po pra, po, tasim pra ta luan të tjerë, që tonë që tonë. Lorësën shumë gjera rolo, lotë horoskopi, lotë qarë ku i ke planetet, si ma njërë, shumë gjera në to. Po, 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 pa tjetë. Ku i ke hënë, ku i ke djelin, mërkurin retrograd, po, po, po. Neve mundet themi të gjithë për horoskopi për njërë në tjetër, po ka shumë njërës që thuanë, mua nuk më del. Po. Ose nuk është personale. Dhe me mirin i botës të thotë të gjera. Po, si ishte për ty, pra. Se si kishte personale, pra. Nuk janë personale. Nëse unë të vidhe dhe shkoj letra personalisht, a... Kush ishte kështë i rëzoj letrat? Kush është mbas të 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 Opa, heshtje, heshtje në salë. Qa ka? Qfar problemi ka Virgjyresha? Një muaj shumë i mbarë me punën, atje i fillon që eshte në përgjithësi edhe Virgjyresha e Britsiapi janë dy zodhja që themineve që e ndjekën shumë punën, e ndjekën shumë gjerë të mundet të ngrien në kemë dhe tyre, e të mundet të ngrien palate. Puna do t'i shkoj shumë barë, gjarat janë të pastra, rrugët janë të apura, kurse në punët dashurisë, atje kanë sa problem se dashurinë e ndjejnë, su kur erdi mbreti, ose erdi prinsi, ose erdi prinsesha, edhe japën shumë gjara, e kjo gjë i treq mbrapsh. A do ndryshoj status Virgjyresha, apo jo? Do ndryshoj status Virgjyresha, apo jo? Do jetë nga erë dhe një fasë të sëmurë, se jep shumë gjera, edhe pret të marë, edhe nuk merë. Nuk merë. Shumica njerësve kanë këte, japën gjera, japën e estimat a gjera kështu, po presin të marën. Dashuria është të japësh, jo të marësh. Është reciproke? Po në fakt ashtu është, se ndryshë bëjtë biznes. Frenomeni, frenomeni. Ndryshë është biznes. E deri diku. Dimitris, ajo në Virgjyresha nga që s'ka dhënë, prandaj nuk ka marrë gjë. Prandaj s'ka marrë. E Virgjyresha jep. Por është këtu do të meremi pak, do të flasim pak greqisht që të kuptojmë. Në milisë më të veldë. Ta një e përkëthej se kotë pësheshë. Jo, në kemi ardhë nga Greqia dhe nuk kuptojmë shumë një shqipë. Elenika para ka. Po, po, mos më putë mua nuk të ujërë se nuk marrë vesë. Ta një këtë kemi, pas Virgjyreshës, Peshorja. Po, më bajmë. Si i thua në shqipë juve? Peshorja, thëmi. Peshore, s'peshore, themi. Kandari. O, zot. Kam për shtypjen se zdo muaj do në vish në Tiran, Dimitris. A ti rriti. Ka i krafli, në atë krafli. Ragimi. Njerë në dy muaj të vi, po njerë në muaj, është rrume e vështi rruga. është rruga e madhe. A ti më pa në lidhjet me Peshorja. Lepo, Peshorja. Kini kujdes këtë kohët se kini shumë pengla, mundoni të vini në Peshorin që kini, gjerat si egzistojnë, si mundin të ecini me përpara në punën me mardhenjën erotike, njëra gjerat të tida, po kini pengjesa, cementoni edhe bëni gjera singrisi që themi neve, me ato që kini kaluarë, me gjera që kini kaluarë, edhe ato ju venë shumë pengla përpara në që të ecni të bëni një shesi të re, një mardhenje dhe një lidhje të re. Kurse në punë në ekonomikës, koja që kalove ishte shumë e vështire, po tani fjidojnë i gjarat edhe apen, është një muaj i mbarë për juve, rruga është e apur. O, sa mirë, mirë shumë. Bravo, Peshorja. Mbarësi dhe për Peshorja. Ne kam... Në mbrapa se tani e humbim, neve. Në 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 Akrepi. Bravo, akrepi. E po në akrepi nuk e konsideroj si është. Ashtë i vështirë. Ashtë i vështirë. Janë ca. Janë shumë gjelozë. A, ba, ba, ba. Janë posesiv. Toksik. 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 Pra ndaj pra së më përqega në asë ishin. Janë shumë toksik. Lidhen, e duan në gjdoj që që kanë, e duan për vetë në tyre, nuk të lejon të shëkoshë o njërën tjere. Në gjaka pak me dasin. Edhe në tjere për vetë i duan, Kristi. Po gjithë për vetë i duan, po jo ka që shumë. Jo, shumë, ata janë diktit, janë shumë të njitur, do me të në shumë të dhe. Shumë. Edhe, është së kur e venë pistolete në kokë vetë.
vetëm atyre. Mirë, lidhet pak edhe me insektin që është, sepse edhe ata vetë helmohen në fund po, nga sakrifica. Po. Po. Okej. Okay. Okej. Okay. Në marrëdhënie e punës rrugët janë të hapura, kishin shumë probleme edhe këta, kishin edhe sëmundje, kishin gjëra që muajet që kaluan shumë të vështira në punën ekonomike. Po nga muaj tjetër, këtë muaj akoma, jo, nga muaj tjetër shtrojnë gjerat edhe mundet të venë 5 leka në anët, mundet të venë 5 gjera, nuk kursejnë. E, mundet që të venë, apo nuk mundet që të venë? Tani mundet të venë, nga muaj tjetër mundet të venë që 5 leka në anët që the, mundet që të mundet të venë pak gjera, të mundet të venë ca vimat a më për para, ca e cimë për para që të mundet, që i kaluan shumë vështire. Kurse në punën e dashurisë, atje kanë shumë probleme se nuk mundet t'i gjejnë dot gjërat me veten e tyre. Fillime të reja ose njoftime, si thua në Shqip, njoje të reja bëjnë, po nuk ecën fare se mundohen të gjejnë sakrifica dhe gjëra ku është problemi, ku janë këto, edhe nuk ecën asgjë përpara. Okej. Okay. Tani jemi tek shigjetari. Shigjeta. Shigjetari. Shumë qarë betë me këta. Ano më lafare. Po këta si njën, kështu si shenë janë përgjithsi? E, ja, s'ka ndojnë gjithë të ligë. Janë të mirë përgjithsi. Janë, shumit se janë të mirë, janë familjarë, janë gjera... Me akrepin e pas këti. S'ka me asje me akrepin e pas këti. E ta shohim se kemi dhe ascendent shigjetare në... Po pra, me si përpresim. Po. Do kemi dhe në ndojnë gjërë. Shigjetare, ju që jini vetë, filojnë një gjera të reja, apë në mardhenje të reja në erotik, në gjera lidhje të pasra, kurse juve që jini në shkesi, në lidhje, që jini në lidhje, kini kujdes se do kini pak probleme nga ana tjetër. Do filojnë ca gjera pro gjelozie, ca gjera toksit dhe familja juaj, edhe këto filojnë nga ekonomikja. Gjerat nuk ju shkonin ka që mbarë, po tani këtë kohë filojnë. Kjo është një javë e pasër për juve që mundeni të bëni shumë gjera. Okej, o zdo t'i ma, po shpresoja shumë të shigjetarit e ascendenti, se dash ishte blozë, sop. Okej, tani jemi të ikbërcjapi. Okej. Edhe sa shenja kemi, do dalë i kërë, dhe ujori dhe peshit, po që mi okej. Jemi shumë okej, po. Uj, bërcjapë. Duket shenjë interesantë. E kam ashende. Bërcjapë, lidhjet dhe mardhenjet erotike nuk i ka fare në mendjet këtë kokë, shëkon vetëm punën edhe mundohet të beje fillime të reja në atë. I le shumë njerë që ka pranë, i le në anët, nuk meret fare. I le pastora. Nuk meret fare, i le shëkon vetëm punën, i intereson të jetë i lidhur, të ketë një lidhje pranë, edhe mendjen të ketë vetëm në punë, të filloj të beje gjera. Gjerat fillojnë i bëjnë venë mbarë, fillojnë edhe barasën, ecin që the mundë, munden të bëjnë fillime të reja ata që duanë, që bërcjapi është një zodio që vetëm bënë, vetëm bënë fillime të reja, vetëm punën, e ka me një atje. Ata që janë në lidhje, munden të ecin edhe të bëjnë ose një dasmë, ose një fejesë, familje, janë gati për familje që të munden të ecën gjerat si që duen. Okej, për bërcjapin që kanë pjekur kushtet, pasdoni dhe jepin i drejtim. Edhe për ata që kanë ascendent bërcjapin? Që kanë? Ascendent. Ascendent. E, ata munden. Edhe munden, dhe mund të bësh edhe ti në i fejes. Në basë moshës 30 vjetë fillon... Nëse kishën a i gjëti? Ndrojët. Ujori, jemi ujori tashma. Në basë 30 vjetë ndryshon ascendenti? Oh! Kolt pa mua. Dajnë, ku ke shkuar të një? Unë tërko ascendent a krep, e të meshme. Dhe ujori, gjerat të reja dalë në rrugën e tyre, fillojnë... Fillojnë gjerat të sakta, fillojnë gjerat edhe ecën, edhe me leka, edhe në punën të lidhjes. Të rrugët janë të apura këtë muajnë, edhe muajnë tjetër, që kanë qarë shumë, janë lodhur shumë nga historit që kanë kaluar, edhe erdi koha që të mundet të dalë djedi edhe të ecën për para. Oh, bravo, qështë.
Më bukur petarve doli. Jo, peshqit. Ca shenja i nxive. Njeve të dashi. Jo, jo, s'kam fatale. Na e fillove direkt. Na dhe goditje. Mirë, mirë. Litra. Na mirë unë të sa jeta. Kështu i them e klientve kur vinë në zyra edhe fillojnë qajnë kur i themi gjerë ato se njërë në tjerë. E the, më mirë të dhejmë punën që sa dhe jeta. Aha, tani jemi të peshqit. Çfarë kam peshqit? Po të shtaj gjarpër aty një kobra. Gjarpër i ka rënë çdo shenjë po thuajse. Nga shumica del, se janë njerëz me hasmëri. Që kanë zili, të njerëzit kemi njerëz që kemi zili çar, po, patjetër. Lipon. Po, po. Lipon. Për lipon. Këtë kam me timen, nuk e le. Lipo, në gjerat erotike, në gjerat e lidhjeve, në peshqit nuk ishë ecën ka që mbarë këtë javë, nuk kanë ecën ka që të mbarë këtë javë, ga java tjetër filloj në bëjnë njotje të reja, mundet të ecën në një lidhje, një mardhanje tjetër, kjo java letërinë në silë duhet se duhet të punojnë pak me vetën e tyre, duhet të bëjnë gjera për vetën e tyre, të dashurojnë vetën e tyre më përpara, edhe pastaj të mundën të ecën të për më poshtë të bëjnë një fillim të re. Kurse me punën, kanë anagenisi, si thuan anagenisi të shi, anagenisi, lindje në faza e punës, i dalën e gjera të reja, trohoja është me anën e tyre, mund të ecin e të bëjnë në fillime të reja. Bravo dhe peshqit. Bravo dhe të bëjnë fillime. Mund të bëjnë fillime. Po, mund. Tani, Bora, ke gjithë kohën të ndë, plot 2 minuta për të parë letrat. Po, dhe ne do të bëjmë të gjë, me qënë se e premte, po. Në më mirë të vëmë t'i shikoj mandera, më si japëm këtu në herë. Sigurisht, normale. Mund të mbyllën shtëpi, nuk e di më t'a shikoj. Jo, jam shumë d'akord. Por ati të t'a shikosh live, zemër? Jo, zemër, se s'kemi kohë dhe a i do fasit pak gjatë për më bërë. Po, e, mirë. Nuk shifet gjatë. Oke, gjithësësi, faleminderit shumë, shumë që ishe sot me ne. U knaqëm dhe ti me të vërtet t'jep një energji shumë të mirë, shumë energji pozitive. Shumë knajsi. Faleminderit. Nëse do të kemi në Tiranë të pak, do të kemi mundësi të lidhemi me Skype dhe të kemi një bisedë me ty, edhe për temat të tjera. Kur të duani. Se mos na e bën Skype-in me pagesë. E po do fillojmë dashë 50 euro. Fundja fare. E bëri bisedë. Gjithsesi, okej, dhe pas pak do të keni shef krenaren me recetën e ditës dhe kalofsh një fundjavë sa më të bukur. Bashkë do të shihemi të hënën. Shumë pushje për ju. Bashkë bukur, gjithë mirat.